Peshkaqeni më i frikshëm në botë ka hyrë në Mesdhe, e kthen njeriun në pluhur në sekonda. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. I njohur si peshkaqeni më i shpejt në botë, peshkaqeni mako 4, 57 metra i gjatë ka hyrë në Mesdhe nga brigjet e Spanjës. Ai është parë për herë të fundit në Barcelonë. Gjithashtu mako shquhet edhe si një nga peshkaqenët më të vdekjeprurës në botë. Tipari më i frikshëm i makos është se ai mund të sulmojë një person brenda pak sekondash duke e kthyer viktimën e tij në pluhur. Shumica e sulmeve që përfshin peshkaqen mako me krah të shkurtër mendohet se janë provokuar nga ngacmimi. Ata që kanë arritur të shohin peshkaqenin thanë se ai noton të shumë i qetë dhe se nuk kishte asnjë plagë në trupin e tij. Për këtë arsye vlerësohet se peshkaqeni është ende në moshë të re. Tani të gjithë sytë do të jenë tek rruga e re e makos.